Shikoj se radio televizionit 21, kam knatësin sepse pikresht në qytetin e bukur të Mitrovicës, unë kam një Mitrovica-like, kështu bëjthëm, Lindita Hakaj. Linda, kam knatësin që jemi bashkë në qytetin e juj. Gjithashtu, faleminderit shumë, mirë se ke ardhur Mitrovicë. Besoj dhe uroj që diçka të bukur kemi mundu të asilim këtë djere për shikuesit të arë. Po shpresoj, prej vendit tim, prej vendinjës time, po shpresoj që edhe publikut kemi që a me i tregu. Dhe zotit se përshka kësët kur transmitohet emisioni, Një kafe me Labin është 14 shkurti, është dita e dashurumve, kështu që besoj dhe uroj që ta kemi një dashurit madhe për Mitrovicën që mës tjetë kjo urë kështu, si që është, po të kemi dashurit gjithmonë edhe në dy andë, faktikisht që të hapet edhe mos jetë endame, edhe mos jetë e mbyllme në të ardhmen. Po besojmë dhe urojmë edhe po shpresojmë gjithmonë, shpresa ajo është vitesë e fundit që thojmë. Edhe unë po kam qejf mos më përdor ky termi Mitrovica e Veriut edhe Jugut, sepse asnjëherë nuk ka ekzistuar ky term, veç prej mas luftës. Dash zotit punojnë pak më shumë qeveritarët e politika edhe të heket kjo barikad, kjo ujë këtu mbrapa neve që po duket. Edhe të jetojmë të lirë që kemi jetu për para. Po. Lin, Mitrovicë si të përmendet fjalla? Dishysh që të zemra, vërë me një herë. Labi është një nostalgji e madhe, sepse me njerë mas luftës ka marë në Prishtinë edhe me punë me shumë pak kam nejtë Mitrovicë. Mirë po, ajo ndjenja për Mitrovicën gjithmonë është një, mos me thonë, më ndi gjyna. One ashtu të ndi momentalisht, sepse nuk je i lirë në qytetin tëndë, nuk jetoj në vendin ku jam lindë dhe ku jam rritë, dhe veç pak metra prej këtujt në ndajnë prej shpisë ku one jam lindë. Mirë po, në pjesën e jugut ndihem si jo e huja, por nuk ndihesh si në shpinë tëne. Edhe pse kemi ndërtu shtëpik, ne e krejtë, po vendi ku ke lindë dhe ke kalu fëminin e ka një tjetër frymë. Definitivisht. E kujtojmë pak ato vitet e fëmiris, pak lindës? Vitet e fëmiris, po Labi, tregoj prej atje ku po duket ajo vetura e barë dhe deri të ura, kohën e dimnit e kemi kalu me saja, me ski, me kanë qenë do trotineta, kemi pas shoke dhe shoqet gjeneratës tonë, që kemi lozë së bashku edhe kemi kalu kohën matë madhe të ditës së bashku. Më ngjeze normal në për shkolla, në për kurse, që pare e kemi shku atëhere. Mirë po, ajo ka ndodhë dhe në vitin 97, ma dhe mas 97-ës nuk kemi guxushëm me qenë të lirë, sepse edhe atëherë Mitrovica ka qenë cak i të këqijave, mas të thonë ndryshe, edhe gjithmonë vetëm lagje kemi lujtë. Mirë po, fëmirin e kam kalu, mas të thëmë mirë, jo po shumë mirë, kam kujtime shumë të mira, kemi historie që ka ndodhë në atë lagje, shpesh kur kaloj do këtë se ende jam e vogël kur kam lujtë aty para shpisë. Është një ndjenjë që nuk përshkruhet, nuk e di tjertë që se kam përjetu këtë ndarje si kurse përjetojmë ne, po dhash zoti gjeneratat e fëmijëve tonë mos ta kenë këtë ndjenjë. Kur jemi të ka ajo pjesa e jote, dhe më tonë pjesa e fëmirisë dhe pjesa e shtëpisë që nuk në ndonë lartë për këtuhit edhe të që më benjerë mbra pa kësaj edhe ndodhët e shkatrume, dhe më tonë e djekën e është... Ashtë e djekë, po e ranume e derin. Tërsisht, ke shku me vizitu? Po, shkoj shumë shpesh, sepse është shpia e babës tim edhe... Nuk shkon njëherë njavët duhem me u masku, me u vesh me tesha tjera, sepse njofin edhe e din kush je. Ashtë të qyshpe e përshkrujnë shumë njerëz nuk është rezik, është rezik. Për neve që na njofin edhe e din që jemi shqiptar, tasaj pjesë edhe jemi linde, jemi rritë në atë vend, ende ka provokime, ende ka, mos thëmë, aji shqiqimi me të largu prej ati vendit ku ti je. Po ma e keqja është se saher shkon ti edhe shet dikon tjetër të jetu në atë vend edhe të punu në dyqanet ku i kemi pas para lufte. Është një ndjenë shumë e keqje sepse e ka ndërtu me mund prind e mi, gjyshrit e mi e ta shpridzon dikush tjetër. Pa një të keqje, po shpresoj se shpejt do të bëhet diqka dhe të pakten mos të punon dikush në dyqanet tona, po të shpridzojmë ne vetë. Definitivisht.
lind besojmë dhe urojmë që një tarë përsëri dhe të ndërtohet edhe e dhe të bëjë gjithë shka, por në anën tjetër vjerit i ki prapë në ato anën tjetër? Po, prindë e Alinit jetojnë në pjesën veriore. Ata nuk kanë lëshu as gjatë luftës banesën, as nuk kanë, dhe të gjatë gjithë luftës kanë nejtë aty. Është një sakrificë e madhe, mas pari sakrificë shëndetësore, sepse gjithë shka është me stres. Nuk jetojnë si kurse jetojmë ne. Gjithmonë duhet me shiqu kush është në ndirë, a me hapa, a me hapa, si janë të lirë si kur ne. Arsyeja ka qenë se poshtë normal në pjesën jugore, nuk ka qenë mundësia me ndërtu diqka. Vazhdojnë edhe tutje tjenë në veri. Tash edhe një për tyne për shkanë në veri, po nuk e ka lirinë e fëmijëve tjerë. Po, definitivisht, ajo. Linë, kur jemi të kjo pjesa tjetër e Mitrovicës, dhe me tonë pjesa jugore, edhe aktivitetet kulturore, apo vizita se e bënë qytetit, vjen shpesh herë, dhe me tonë, ndërsa ulesh e për një kafe, delë, si duket? Si do që tjetë Mitrovica lab, mirë ose keqë, vendi jytë është vendi jytë. Nuk jam lokaliste në asë një moment. Mirë po nostalgia për vendin tem, gjdo ditë më rokë. Fatmirësisht që nuk jemi largë, është vetëm 20 km dhe sa herë të merë malli qona e vi, po mbrengos ajo që nuk po kiku me shku. Ka mejtë 20 metra vend edhe me 10 hapa e popullor që përthëm e përthëkan krejt Mitrovicën. Për deri sa, në vendet tjera nuk është kjo ndjenë. Këto është një rrugë një kashe dhe aty më baron Mitrovica. Nostalgia është e madhe dhe vazhdimisht s'kam vikend që nuk vi, në qofë se veç nuk jam e zanon. Shkoj edhe në veri, vi edhe të nana në jug. Nostalgia është e madhe, po s'po du me folë shumë për nostalgjin, se ka shumë që jetojnë edhe në diaspore, ka nostalgjit madhe për Mitrovicën, po pak Mitrovicë prej këtuhit. Për mes labit për juqojmë edhe në diaspore. Kur jemi të kjo pjesa e aktiviteteve kulturore, unë e përmenda, po. Ka edhe manifestime që organizohen, ka dhe më thonë edhe ahengjët e ndryshme familjare në Mitrovicë, ku linda është e praneshme? Po, fatmirësisht këto për në mbajnë të bashkum ende, sepse shumica e Mitrovicasve veç tash janë shpërngullë në për qytete tjera. Pa. Edhe nuk jetojnë Mitrovica, arsyeja është sepse janë gjithë pjesës veriore dhe kam bosë gjithje në për qytete tjera. Pa. Aktivitetet kulturore ka një kohë shumë gjatë që nuk ka marrë pjesë. Arsyeja ka qenë se me obligimet mijat nuk kam ujtë me qenë prezent. A ingjet familjare jam prezent edhe ndina si në shpinë time, sepse njifëm i gjithë në mes veti. Falë Zotit këtyne ahengjeve, po shtakohemi prape dhe po shihemi sepse për ndryshe kishte me shku kohë gjatë dhe s'kishim pas mundësi me u taku. Se jemi bo pike 5. Linde, e përmenda pakës me parë, dhe më thonë qytetin edhe the që shumë shpejt kalën në për qytet dhe 5 minuta dhe më thonë gjithë shka. Po, sot, dhe sa erdhe këtu, unë kam qenë, dhe më thonë, I kam kalu 3 vjetë, është edicioni 3 një kafe me labin e për qytetet Kosovës, ka qenë hera e parë pikrisht në qendër atje, ku e kemi bo, hera e dytë ka qenë Gushtovë, ku e kemi pa krejt Mitrovicën, dhe hera e tretë është kjo ku jam sëd këtu. Para kësaj here, herën e parë e kemi bo në qendër, ka qenë i shesh, ka pas diçka, edhe pse nuk ka qenë regull gjithçka, hera e dytë, kur e kam realizu prej lartë, ka fillu më bodi qka, por hera e tre që po e vi, dhe me thonë, sheshe është i pa përfundum. Në anën tjetër, palestra e sportit u bon 4 vite, dhe me thonë që nuk është asajo e përfundume. Po du me fillu prej urës e me shku deri te sheshe. Nuk mire me politikas, nuk më intereson fare, absolut nuk më intereson. Po, vetëm po flasë si qytetare dhe si një njeri që i brengosët shumë për këtë vend. Edhe nina shumë keq, ma por para e cika që thash, po vjen i natë se nuk po ki ku me dalë një kafe me pi. Jo që nuk ka kafiteri, po nuk ki ambient të këndshëm me marë djalin me kolice dhe me dalë me shetit se s'ki ku me ecë. Mas pari veturat janë të parkume në për tretuar, e dyta sheshe ka fillu
mos tëmë që 2-3 vjetë nuk përmojnë menë ma asa. Se cila politikë që po vjenë, po mundohet me bo diqka, e shkatron ato të parën, fillon diqka tjetër, nuk përfundohet, mandena, bjen një politikë, bjen tjetra dhe ne qytetarët po damtohemi. Kisha pas qef një apel, mërë në vesh nërmi e veti, mos lëni keq kështu që shkam bet, sepse mjaft keq ka qenë edhe ma keq është bo. Po filloj prej urës këto është premtu shumë që do të hekët qysh para 2 viteve. Leqi nuk është tu hek, po veç jënë tu montu edhe diçka kemi pas, po di mrena, a janë qeveritarë të dvedishëm që auto ndodha jo. Jëmë bo shumë serioze, apo po ma marrin i natë i shqyqus, po jëmë të folë shumë për temë serioze dhe po ndihem keq si qytetare, nuk po flasa si artiste, si linda, absolut si qytetare Mitrovicës. Kisha pas qef kjo urë mos të egziston edhe mos me u maskune me shkun verite, vjerite mi. E dyta kisha pas dëshirë me pas ku me dalë me pini kafe ose kjo emision mu pas gjiru në shesh. Edhe me tregu një bukuri, ose një qytet me tre lume i labi, ti nuk i ku me bo një emision, ose një gjirim, nuk po kuptoj, një klip me dasht me bo pëse mos me shfrydzu këto bukuri natyrore që i kem, tre lume i me një qytet, e as njone nuk e ki të pasërt, as njone nuk e ki nivel gjuna i zotit, nuk di qa me thonë ma shumë. Mos bojmë krejt veç keq, po shpresoj që një tardë në të shkurt me regulu këto defekte që janë. Është interesant që përtojmë mos përëm keq, po është shumë interesant fryma dhe vullneti dhe dashuria e njerëzve që e kanë këto. E po, të është. Unë thëmë për e flasë dhe me tonë atë aspektin që isha edhe mbramë dhe me tonë që një ditë mahere zakoni shkojnë në qytetë dhe takona dhe në njerëzve. Është mikritja, dashuria e njerëzve ekstrem. Mitrovica si gjithmonë janë shqu për mikpritje. Unë para luftës kom qenë shumë fmi edhe e di kur vishin shoqnia e agjallarve, të prejmë vetmi prej Prishtinës, prej Gjilanit, prej Gjakovës, me bo të qef në Mitrovicë. Edhe gjithmonë ajo shoqni ka vazhdu edhe mas luftës, vazhdojnë edhe tutje, edhe pse se kom babin njetë, vazhdojnë shoqnia me ardhë, pse ju kam betë në shpirta e mikpritja dhe dashurin që din me bo mes shoqnisë. E dalojnë shoqnin e shpis me ato të rrugës, atë dashurin mikë pritëse që e kemë. Edhe mas luftës është trashigu kjo. Mikë pritje e shumë sene tjera, por pra po thëmë në një vend shumë të vogël, në një hapsirë që ndoshta në këshim pas dëshirë, ma shumë e pas vend ku me të reguan dashuri. Rindë, unë e di që Linda vazhdo me punu, vazhdo me aktivitete, vazhdo me punën, vazhdo me kong, në asjel, në bukura, po të uroj gjithat mirat nëse ke diqka përshikuje, se të përshka këtë dhe ta përmbyllë emisionin me një kong të anën. Po e bëjmë pak këtë atmosferë që po e harmonizojmë një përmbyllë. Mirë, me gjitha ta nuk ka humbë ajo era e Mitrovicës, halavjen era Mitrovicë. Unë për gjithë shqyqusit e televizionit 21, një kafe me labin, kisha pas dëshirë me i përshëndet, ku do që janë në përbot, sepse në gjithë botën e për cilin emisionin të në lab, edhe me të falenderu shumë që ke marë iniciativen që s'disa herë me ardhë edhe mos me harru. E shalla vitin tjetër, e ato të ishtë ta me thonë, unë e herën tjetër. Nur, midisurën. Edhe unë kështu dashtë me thonë, i shalla vitin tjetër, vitin tjetër, unë e po thonë. Momentin që të hekët kjo barikadë mrapa neve, me labin do t'jemë në mes turës për emision. Edhe të knaqen gjithë njerëzit sepse ate po e presim. Falimderit shumë edhe njerë për ftesën edhe për mundësin që na jetë. Unë për të falenderoj për zemërsesh që të sjela për Prishtinës më harë Mitrovicën të dhe të bukur edhe shëndet, por takojmi herave tjera një kafe me labin në studio atje, po pas një viti po të presojmë gjithmonë që ta kemi një emision të bukur piktisht mu në mes të urës. Definitivisht. Linda Oka ishte musafirja e parë për ju. Këto momente po ndalimi pak të muzika, po e ndëgjojmë edhe videoklipin e fundit cilin e ka promovu, ka qenë edhe pjesë e radio televizionit 21 për ta promovuar, por
Paktohem pak me muzike, pastaj me një herë me çka vim deri tek ju shikues të radio televizionit, nisë ne ju mbeta që t'jeni bashkë me ne mos e humb asnjë moment emisionin e Nikolit Mlabin, aq më tepër Mitrovicën e dashur.